Këpuca e konsumuar hidhet. Hidhet? Hidhet. Nuk riparohet? E riparon ajo çahet. Se ka skadencë. Po si ka mundësi që s'e hodhën shqiptarët pra, se tani edhe këpucë e konsumuar thoni ju, edhe prapë e zgjodhën. Edhe më të bindshëm se sa herë të tjera. Nuk e di, nuk e di, është çështje, çështje shpirtërore ajo. Kë pëlqen? Kë kë përfaqëson kjo parti? Çfarë përfaqëson? Po pse gjithë populli kaq kaq më Janë të ndarë ore, PD, PS. Po po të dyja këpucë të konsumuara janë apo jo? PD-s nuk voton për PS-n, ai PS-s nuk shkon, kur shkon, shkon voton liderin. Edhe lideri është i rëndësishëm. Është Basha shumë i mirë, i i formuar, orator. Nuk e duan, e nxorën po. Po, jo, po, duhet të jetë me energji dhe i bindshëm për ato që thotë edhe.